Dora e parë ju shtrihet këtë vit nga ministri I drejtësisë Ulsi Manja për sa I takon votimit të amnistisë. Është në dorë fati I 700 të dënuarve që në fund fundit përkthehen në vota. Jeni gati për të bashkëpunuar? Rion, politika ka një defekt shumë madhor në Shqipëri. Unë kam në politikë nga vitit 2005, po mbush 20 vite, por edhe për gjatë këtyre 33 viteve, po ju them që, sidomos në Shqipëri, konflikteri politik është jashtëzakonisht I madh dhe problemi më I madh që kanë politikanët shqiptarë, kush do qofshin, edhe kur kemi qenë në majorancë, apo kur është sot në majorancë partijës së liste, mendojnë dhe shikojnë sot për nesër, për interesa qoftë partijake të ngushta sot për nesër, apo individuale, dhe nuk shikojnë politikanët për do të thoshe për vite dhe dekada, që do të thotë një veprim politik I cili qoftë një individ apo një forcë politike, flasim për veprime të forta politike, të cilët zhvillohen në aktivitetet politike, majoranta apo opozita, që çfarë efekti jep ndër vite. Do ta konkretizoj vetëm me një, edhe që nuk po bëjmë krahasim me majorancën fillimisht, po po bëjmë me opozitën. Ai vendim çmenduri kolektive që bëri opozita në 2019 me djegjen e mandatit dhe mos pjesëmarrja në zgjedhjet vendore, jemi në këtë pikë ku jemi sot ne si opozit. Sepse ajo për solli të gjithë ngjarjet që bëri majoranca pasaj më brapa, që kjo që se kujtohet në 2020 me marrëveshjen 5-qeshorit sikur u pranua, me një komision bipartizan për ndryshimet e kodit zgjedhor dhe të kushtetutës, në një kohë që u prish me 30 korrik, po të vitit 2020 në mënyrë të njëanshme pa përfshirë fare flasi për spektrin opozitar I cili përfaqëson qytetarët shqiptarë që ishte partia demokratike, por që to nuk ishin brenda fushës të aktivitetit politik në parlamentin e Shqipërisë që kishin vendimarrje apo të kishin një qasje më të afër, po përdorën disa deputet po themi marioneta pastaj, të cilët votuan atë kot si të votuan që ndryshuan 5 herë për të fituar majorantën 2021, apo të kushtetutës 3 herë, që prishë gjithë koalicionet zgjedhore dhe gjithë qka tjetër. Pra e deformuan të gjithë realitetin politik zgjedhore të cilë do vitin 2021. Dhe ishte për fajt të opozitës ratë parë, gjeti teren Rama dhe majorantës dhe I bërë gjithë.